Teksa sezoni turistik po nis në Moska nisur ambienti Covid po lehtësohet dhe Greqia merr disa masa që kushtëzojnë kufirin dhe lëvizjen me Shqipërinë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë gazetarin ton Artin Halili, I cili do të na shpjegoj më shumë detaje në lidhje me këtë vendim të fundit të palës greke. Artin, mirëmbrëma. Atëherë çfarë vendimi kemi? Çfarë thot ky vendim për qytetarët shqiptar? Mirëmbrëma, në fakt kemi pak a shumë të njëjtin vendim I cili ka qenë pothuajse për gjatë gjithë periudhës pandemisë në fuqi në lidhje me hapjen e kufive me Greqinë midis Shqipërisë edhe një herë shteti grek nëpërmjet një njoftimi zyrtar ka le të themi rikonfirmuar mbajtjen mbyllur të kufirit shqiptar, sidomos më e vështirë paraqitet situata në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, ndërkohë që në KKV pavarësisht faktit që ka shtetas shqiptar të cilët mund të kalojnë bëhet fjalë vetëm për shtetasit rezidentë që kanë mundësi për të shkuar në Greqi. Por në vendimin më të fundit të publikuar nga ana e autoriteteve greke ka disa lehtësira për të cilat sigurisht nuk do të kenë ndikim në pjesën e sezonit turistik në Shqipëri, çka do të thotë që në të dyja palët, qoftë në Greqi, qoftë në Shqipëri, vizita turistike do të jenë pothuajse të pamundura, por sidomos për shqiptarët që përgjithsisht shkojnë dhe pushojnë në Greqi. Sipas masave më të fundit, kalimi në Greqi do të lejohet nëpërmjet pikës kalimit kufitar të KKV-s duke paraqitur një formular të vlefshëm PLF, i cili është formulari I plotësimit online për udhëtimin nga ana e qytetarëve. Gjithashtu do të kërkohet testi PCR negativ, por gjithashtu mund paraqitet edhe një ashtu si shquhet tashmë pasaport vaksinimi. Nga komunikimi që kemi pasur me autoritetet, nëse ka ndarje të vaksinës që është bërë nga ana e shtetasve shqiptar, deri më tani nuk ka një përcaktim nëse lejohet të kalojnë vetëm personat me një lloj vaksine të veçantë apo jo. Pra, mund të kalojnë të gjithë personat me çfarëdo lloj vaksine që mund të jenë vaksinuar. Nga ana tjetër ka disa lehtësira të cilat përgjithsisht do të bëhen për shtetasit të cilët janë martuar me shtetas grek, në këtë pra mund të jenë shtetas nga vendet ndryshme të Europës, qoftë femra ose burra dhe kanë mundësi për të kaluar tashmë, ndërkohë që Greqia ka njoftuar se anullon edhe vendimin për të karantinuar për gjithë ata të cilët futen në shtetin grek. Pra, për gati 2 javë në mos më shumë kishim një tjetër masë e cila ishte aplikuar që për gjithë shtetasit qoftë shqiptar apo dhe të huaj që futeshin nëpërmjet pikës kalimit kufitar të KKV-s në Greqi do duhet karantinoheshin për 2 javë tashmë. Kjo masë është hequr nga ana e autoriteteve. Ndërkohë duhet thënë që në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës lejohet vetëm hyrja për në Shqipëri dhe jo dalja, bëhet dalja vetëm për kamionët që merren me biznes, pra me lëvizje të mallrave, ndërkohë që shqiptarët mund të vinë në drejtim të Shqipërisë edhe me automjetet e tyre, ndërkohë që masat sigurisht tashmë siç dihet në Shqipëri nuk ekziston mas me pjesa e karantinimit, por kthimi gjithmonë më pas drejt Greqisë bëhet vetëm për shtetasit të cilët janë rezident. Çka do të thotë që krahas pjesës së sezonit turistik, edhe të gjitha shqiptarë, të cilët I shfrytëzonin periudhën e verës për të shkuar dhe për të punuar sezonalisht në shtetin grek, nuk do të kenë të paktën sipas këtij njoftimi mundësinë që edhe deri në datën 24 maj të lëvizin në drejtim të Greqisë për të punuar sezonalisht. Mbetet për të parë më pas në rast se Greqia do të bëjë një lehtësim pas datës 24 maj, por referuar të gjitha njoftimeve që vijnë pothuajse çdo muaj, Greqia vetëm sa e ka shtyr këtë lloj vendimi të mbyllje dhe asnjë lajm pozitiv ose dritë jeshile të paktën për ata persona që shkojnë dhe punësojnë sezonalisht apo për vizita turistike apo dhe familjare në drejtim të Greqisë. E qartë. Mirë, falenderoj për shpjegimet dhe informacionet që përcolle. Ishim drejt për drejt zonja e zotrinj me kolegun Artin Halili.